Si ti kishte me kon moshë dhe ideal për ty, për shembull? Çfarë burri kishte pasi me pas? Vishë më sënë se unë, jam katastrofë. Se jam... He? Kom qëh me kon me vlera komptore, me kon real, me kon tre, mos me kon tëtë, zbudol. Hajvan, ljop, u kon këtë gjopë, që s'ka bon buuuu. Balin, balin, eeeeee, që e ka në fëdhe, që shush, ka